Sot ka distanca midis lidershipit politik të PS-së dhe PD-së dhe njerëzve është humner. Është humner. Kulluri, po te partia e re që do krijoni dhe do lançohet gjatë këtij muaji, do merret një logo tjetër, do ndryshohet emri apo do mblidhni firmat apo keni deputet dhe nuk ka nevojë? Atëherë njerëz, jo, ligji kërkon që partitë që kanë deputet, përfaqësim parlament duhet të kenë 3000 firma, mbi 3000 njerëz, mos aktivist, kanë shprehur vullnetin për të plotësuar formularin. Kështu që mbas ditës së parë të prezantimit të partisë, dhe është çështje ditësh, besoj në shumë pak kohë do mblidhen firmat e nevojshme, siç kërkon ligji, do shkohet në gjykatë dhe do depozitohet dhe statuti i partisë dhe statut me disa risi, është shumë më i përmirësuar se statuti i vitit 2023 i vjetshëm që ka qenë statuti i mirë i Partisë Demokratike dhe mbi të gjitha do të kemi parasysh një gjë. Ky grupim njerëzish, ku jam unë, Keledi, Kthupi, dhe do kesh dhe emra surprizë, nuk do të nisi një betejë që do ta lënë mes siç ndodhi me PD-n zyrtare. Sepse spari, ne nuk kemi njerëz të shantazhueshëm. Do ketë kryetar apo jo? Unë di që jo, do jetë një formë ndryshe. Deri mbas zgjedhjeve, deri në zgjedhjet e ardhshme, besoj do ecim me vetim kolegial që ka dhe një problem. Në para punës, partitë politike do shkojnë në partive elektorale. Për shkak kryetari i Partisë Republikane apo Demokratike në Amerikë nuk i njeh njerëj. Se merren me menaxhimin e procesit zgjedhor dhe pa do jetë një kryetar simbolik ka marrë vesh. Kam përshtypjen që do jetë një zonjë apo Jo, nuk besoj ne, do shkojmë, kam përshtypjen me iden, shikoj, gjithë primat do jetë kolegjale, do jetë vendime të përbashkëta, sepse nuk kemi asgjë për të ndarë, dhe e dyta, jemi në 99% gjërave në një mendje. Ky është bashkim vullnetar njerëzish, nuk po krijojmë parti me urdhër ndërkombëtar në zyrë, as na ka treguar një gishtin që të preshtojmë këtë apo atë. Nuk kemi njerëz që bëjmë pazare as me Partinë Socialiste, as me Foltoren. Jemi një grup njerëzish të lirë, që duam që këtë liri që ne kemi për të vepruar, për të menduar, për të folur, ta përfaqësojmë si liri të njerëzve për të menduar, për të folur dhe mbi të gjitha për të votuar. Orientimi i kësaj i këtij formacioni të ri politik i djathtë apo i qendrës, kulluri, ti i njeh shumë mirë edhe filozofitë politike, pra po, mund të ketë edhe ndonjë element të majt apo do jetë tërësisht e fokusuar djathtës. Do jetë një parti e djathtë, një dhe nuk ka çfarë tjetër, ne vim të gjithë nga djatha. Jo, patjetër, po mendova për shkak të interesit elektoral mund të ketë dhe element. Por e djathtë organike, jo e djathtë me shiringa, siç është rithemelimi, ku ta thash që 90% e leadershipit vjen nga e majta, edhe familjarisht, edhe personalisht. Të gjithë aty janë njerëz që janë të qartë se çfarë duan. Ne kemi dy parime arbre dashur, për cilat un kam shkruar e kam folur për vitesh, vitin 2005, kur mbani mend kolokun liberal. Pikërisht, prandaj me Çilin, me Adam, me Netan Saminin. Jam po unë. Te pjesa filozofike, filozofisë politike gjithmonë. Flasim pikpamje mbi shoqërinë, mbi botën. Nuk është çështje, shikoj,